sa duket Bruna e kanë rrëzuar pemën e vitit të ri si shenjë proteste. Revolta e qytetarëve ka shkuar, është drejtuar drejt pemës së kryeshlindjeve të vendosura përpara kryeministrisë, por qytetarët në këto momente janë duke qelluar në drejtim të efektivit të policisë së shtetit me zbukurimet e pemës vitit të ri. Kam filluar të hidhen edhe shashka dhe kapsola në drejtim të efektivëve të policisë së shtetit, mesa duket ka një ndërhyrje të policisë për të larguar protestuesit. Ka një moment tjetër, Bruna, një grupim qytetarësh po tenton që të rimarë sërish vendin ku ata ndodheshin. Ka momente tensioni, sërish po qëllohet me sende të forta në drejtim të policisë.